Sa vjet ke që ke nisur? 6 vjet. 6 vjet. Po, jam kthyer nga Turqia edhe unë. Ke lindur në Turqi? Jo, kam lindur këtu, po në 91-ën kemi emigruar familjesht në Turqi. Ke emigruar në Turqi? Çfarë moshe ke ikur në Turqi? 4 vjeçë. 4 vjeçë. Po. Dhe u ktheve nga Turqia për të filluar biznesi këtu. Po. Do ta nis me ty se më than diçka të çuditshme, më than që ju bëni ambulanca, makina policie dhe makina zjarfikse. Po, edhe shumë lloj shmëri tjera. Edhe kemi prodhuar edhe ambulanca për Ukrainën. Që i çonin në Ukrainë? Po, edhe doli edhe në Reuters madje. Doli edhe në Reuters si lajm. Po i prodhoni në Shqipëri apo? Po i prodhojmë në Shqipëri, në Tiranë. Në Tiranë prodhon ambulanca? Po. E ke seriozisht apo? E kam shumë seriozisht.